Inna alhamdulillah, me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, të mëshiruesit, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e sigurt dhe më e mrekullueshme është fjala e Allahut, Kurani. Udhëzimi më i mirë për njerëzimin është udhëzimi që skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që ne i themi suneti. Puna më e keqe është sa josh në fenë e Zotit. Çdo sajis në fenë e Zotit quhet bidat, e çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje e çon njeriu në humnerën e xhehenemit. Allahut i lutem me emrat e tij të bukur, Allahut i lutem me atributet e tij të larta, Allahut i lutem me mëshirën e tij dhe me faljen e tij, që zjarri i xhehenemit për gjithë secilin prej nesh të jetë haram, i ndaluar. Amin. Në Zotin e madh, që këdo që kemi në zemrë dhe në shpirt, Allahu ta udhëzoj në këtë botë dhe të jemi bashkë me të në xhenetet e tij. Amin. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, duke qenë se trajtuam javën e kaluar një temë që ka të bëjë me duan dhe me lutjen, përse nuk na pranohen duat dhe lutjet tona, mendova që të flasim prapë sot rreth kësaj teme. Të flasim rreth kësaj teme sepse pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në një hadith të bukur thot: "Leysa 'ala Allahi akramu min ad-du'a." Nuk ka gjë që Allahu vlerëson më së shumti si vlerësimi që bën Allahu për duan, për lutjen. Subhanallah, la ilaha illallah. Donë ti lutesh, ke i hall, ke i nevoj, ke i shqetësim, ke i problem. Ti kërkon diçka për i Zotit për dal nga një situatë e caktuar, o problem apo shqetësim. Thot nuk ka gjë që Zoti vlerëson më shumëti tek robi i tij, siç vlerëson atë momentin kur ti i ngren duart nga Allahu me përgjërim, i thyer prej hallit dhe shqetësimit, prej brengës, prej stresit. Ai është momenti që Allahu xhelel xhelalu u vlerëson më shumëti tek robi i tij. Do të thonë, kur dëgjon njeriu një përgëzim të tillë apo një lajm të tillë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të thonë i mbushet zemra me iman, i mbushet zemra me shpresë, i shtohet dashuria dhe malli për Allahun. Do të thonë, është e pamundur përmendjen dhe perceptimin njerëzor me e kuptuar madhështinë e Allahut xhelel xhelalu. Është e pamundur me e kuptuar njeriu mirësinë e Allahut xhelel xhelal. Është e pamundur që njeriu të kuptojë mëshirën e Allahut xhelel xhelal. Është e pamundur që njeriu të kuptojë bujarinë dhe fisnikërinë e Allahut xhelel xhelal. A e kupton o vllai im? A e kupton o motra ime? A e kupton o bab i dashur? A e kupton o nënë e dashur se me çfarë Zoti ke të bësh apo jo? A e kupton? Ti kur i lutesh, ke i hall, do të dalë nga një siklet. Ke i dëshirë apo i kërkesë? Thot, s'ka gjë që Zoti vlerëson më shumë ti tek punët që bën njeriu se sa vlerëson pikrisht këtë moment. Këtë moment përgjërimi, këtë moment lutje, këtë moment kërkese dhe duaje. Për këtë arsye në një hadith tjetër, pejgamberi sa sem e rrit edhe më shumë dozën që të kuptojmë se me çfarë Zoti kemi të bëjmë. Tha: Allahu e jagdob idha lem yus'al. Ta Zoti hidhrohet për robit nëse robi nuk bën dua dhe nuk i kërkon atij. Subhanallah. E vlerëson shumë momentin kur ti i ngren duart nga Zoti. Dhe Zoti hidhrohet dhe zemrohet për robit tin nëse ai nuk i ngren duart dhe nuk kërkon prej tij. Subhanallah. Një herë e pyetën pejgamberin alayhis salam dhe i than: "O pejgamberi i Zotit, duaja për çfarë bën dobi?" Qala: "Yanfa'u lima nazal wa lima lam yanzil."
Tha duaja bën dobi për çfarë ka ndodhur dhe për çfarë do të ndodhi. Pa duaja që ka një armë fuqishme, që ka një mrekulli, që Zoti na e ka lënë në dorë, po problemi, me sa kuptojmë, është ke ne. Nuk dim ta përdorim. Dhe nuk e përdorim ai sa duhet. Ose ndoshta nuk i kemi kushtuar rëndësinë që i ka dhënë vetë Zoti duaz dhe lutjes. Tha pejgamberi Zoti sa ose më njëherë me shokët e ti, tha njëriju kur lutet do të modhi njona për tre gjonave. Njëriju kur lutet do të ndodhi njëra për tre gjërave. Imma ju ste gjabu lehu agjilen. Ose do të japi Zoti dëshirën, do të aplotsoj dëshirën dhe kërkesën që a i ka dhe umil historia me kaqë. Ose Zoti ka bërtaruajtur prej ndonjë fatkeqësie apo një të keqje që i ka noset e njëriju nuk e din, duke mos i përgjigj lutjes atij. Pra ti lutesh për diçka, e Zoti tru nga i fatkeqësi tjetër që ti nuk e di se kë fatkeqësi ka pas më të godit ty, ose fëmin tënd, ose pasunin tënde, ose shnetin tënd, apo ku e di unë. Ose ju dëkharu lehu e gjrun fil akhira. Ose Zoti i madh, atë fuqin e lutjes, atë dua që ka bërë, atë ibadet që i ka bërë Zoti duke bërë dua, Allahu Gjelle Gjelalu i do t'i hapi shpërblim në ahiret. O robim, eja merë këto shpërblime dhe se vape, tha o Zot, po unë nuk i kam bërë këto gjëra. Tha o robim, këto e në lutje dhe duat që ty nuk janë pranu në dynja. A ty do të dëshiron të njëriju që Allahu mos t'i kishe pranu në këtë bot asë një lutje dhe asë një dua. Kalu i dhe një arasur, Allahi nuk thirë. Tha në pejgamberi Zotit, këshu si që pëthuti, atë e i bjerë që me bo dua sa më shumë, kale Allahu e këthër. Tha pejgamberi sasem, Allahu edhe më shumë, ka për t'ju dhonë nëse ju i luteni shumë. Allahu Gjele Gjelalu në Kuran të regon një moment shumë interesant të gjenet lidhe. Gjenet lidhe kur do t'jenë gjenet, do t'kujtojnë edhe mua betet e kësaj bote, normalisht. Dhe prej gjërave interesante që të regoni madhi Zot në gjenet, nga fjalit që do të përdorin gjenet lit, kalu inna kunna ne duuhu kabl, innehu hu el berru rahim, ne ndy nja i luteshim Allahut shumë, Allahu me ne ishte shumë bamirës dhe shumë i mëshirëshëm. Djetarët e komentojnë thellë pak ajetin dhe thonë, ju kam betur gjenet lidhe, gjoje, ju kam betur gjenet lidhe nga shijet e adhurimit kësaj bote, shija e duas dhe omëlsia e duas. Sepse ti kur bën dua, këtë bësh direkt me Allahun. Kur lutesh, këtë bësh direkt me Allahun, Xhellal Xhelaluhu. Dhe mirësia e kësaj feje erdhi pikrisht për këtë gjë, për të larguar çdo lloj pengese, çdo lloj krijese, kushdo qoftë ai që mund bëhet pengesë mes Allahut dhe robit. Në momentin që ti thua eshhedu an la ilaha illallah wa anna muhammeden rasulullah, të hapet me Allahun Xhellal Xhelaluhu një linjë komunikimi. Dhe nuk ke nevojë të fusësh ndërmjetës, apo dikush të hapi derën që të çoj tek Zoti i gjithësisë. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwa al-barru rahim. Ëmbëlsia, mrekullia, thyerja, përgjërimi, ndjesia e duas dhe e lutjes dhe shija e saj ju ka mbetur edhe masi të futen në xhenetet e Zotit Xhelel Xhelaluhu. E çfarë do të ketë më të bukur ky moment? Do të ketë më të bukur ky moment, momentin kur njerëzit do të zbulojnë në ahiret urtësitë e të madhit Zot, pse Allahu nuk i është përgjigj lutjeve të atyne në ndonjë rast në këtë botë. Sepse në përgjithësi Allahu gjitha dëshirat dhe kërkesat që bën njeriu i plotson përgjithësi. Në përgjithësi
nëse është në të mirën e robit, përveç rastit kur do me e pa zemrën e robit, kur do me e sprovu robin e vetë, kjo është çështje tjetër. Përveç rastit kur do me i largu robit në një fatkeqësi, dhe me forcën dhe me duan, ja largon atë fatkeqësi, la yuridu al-qada'a illa ad-du'a. Nuk e kthen mbrapsht caktimin, kaderin e Zotit, vetëm se duaja. Fa huma yata'alajani ila yawm al-qiyama. Kapen me njëra tjetrën. Fatkeqësia e keqja që është shkruajtur për njeriu, me duan që ky ka çuar të madhit Zot, kapen me njëra tjetrën. Përleshen me njëra tjetrën derisa të bëhet Kiameti. Dhe e keqja dhe fatkeqësia nuk zbet në tokë. Dhe nuk ndëshkohet njeriu apo nuk i ndodh në një gjë që mund ta dëmtonte shumë rënd në veten e tij, në fëmijën e tij, në familjen e tij apo në pasurinë e tij. Për këtë arsye, mendova sot ta vazhdojmë këtë temë, temën e duas, se i madhi Zot ka shumë. Dhe pasuria dhe pushteti i tij s'kanë fund. Për këtë arsye një herë pejgamberi alayhisalatu wassalam ju thot shokëve të tij, thot kur bëni dua, bëni sa më shumë. Se Allahu xhele xhelalu nuk e mundon gjë. Allahu xhele xhelalu nuk e mundon gjë. Ti bëj sa më shumë, kërko, kërko, kërko. Lutju Allahu xhele xhelalu. Për këtë arsye tregohet se një herë Musa alayhis salam i tha Zotit gjithësisë, i tha o Zot, ndonjëherë më vin gjëra në mend që them bëj dua apo nuk bëj dua, se më vjet turp prej teje. Më vjet turp me të lutur për çdo gjë. Dëgjoj tani përgjigjen. I tha o Musa, edhe kripën e gjellës ta kërkosh prej meje, kjo mua më kënaq. Nuk është problemi se po kërkon kripën e gjellës, po ideja është që ti je vazhdimisht në kontakt me Allahun xhelel xhelaluhu. Për këtë arsye në një hadith thuhet, katër gjëra janë me katër gjëra. Katër gjëra janë me katër gjëra të tjera. Thotë e para, kush e përmend, ka për ta përmend. Kush e përmend, Allahu ka për ta përmend. Fadhkuruni yadhkurkum. Më përmendni se kam për t'ju përmend edhe unë juve. Allahu Akbar. Tha e dyta, falenderimi me shtesë, ka thënë Zoti, wa la in shakartum la azidannakum. Nëse ju falenderoni, kam për t'u ashtu të mirat. Allahu Akbar. Tha e treta, lutja me përgjigje. O do uni estajib lakum. Lutmuni se kam për t'ju përgjigj. E katërta, istighfari me falje. Fa kultu staghfiru rabbekum innehu kana ghaffara. Ju thash vazhdimisht, kërkojni falje Allahut, sa i është falës i madh. Në një rivajet tregohet se Zoti ka thënë, o biri Ademit, katër gjëra janë mes meje dhe teje dhe njerëzve. Një është e imja, një është e jotja, një është mes meje dhe teje, dhe tjetra është mes teje dhe njerëzve. Ajo tha që është e imja është madhurosh mua si Zot vetëm pa shok. Ajo tha që është e jotja, është se do të kesh besën time, se s'do të dënoj në qofë se ti do t'jesh adhurusi im. Ajo tha që është mes meje dhe ti është lutja dhe duaja, unë ti dhe fjala që ti thu.
Dhe ajo që është mes teje dhe krijesave është sillu me njerëzit siç do të dojshe ti të silleshin njerëzit me ty. Sikur nga hutbja e kësaj xhumaje mos kishim marrë vetëm këtë porosinë e fundit, edhe thoshim selam aleikum, do të falim xhuman, kjo do të ishte mjaftueshme. Adhuro Zotin. Ke besën e ti se s'ka për çun xhenën. Bëj dua sa më shumë se këtë bësh direkt me Allahun. Dhe e katërta, sillu me njerëzit siç do të doje ti të silleshin njerëzit me ty. Kjo është gjithjeta e njeriu. Ktu është përmbledh gjithçka. Ajo që unë dua të flas sot për të është shfrytëzo momentet dhe rastet më të volitshme dhe më interesante për të bërë dua. Sepse ti mund të lutesh në çdo kohë. E mira e duas është se s'ka nevojë për abdes, s'ka nevojë më u drejtu nga qabja, lutu si shtri anash në kom, tu hec, tu prit, tu bë punë, nuk ka problem. Duan mund ta bësh si të dush, edhe si të dush, s'ka problem. Po ki parasysh ato gjërat që ne kemi thënë në javën e kaluar. Dhe ki parasysh këto porositë që unë do t'jap sot për vendet, rastet më të volitshme. Si më vonë, janë disa momente tek Zoti i gjithësisë që janë më të vlerësuara dhe më të volitshme që lutja mos kthehet mbrapsht. Atëherë le të shohim sot inshallah taala. Po përpara kësaj duhet të them që kur të bësh dua dhe lutje, ngrej durat lart, asnjëherë mos harro këtë. Asnjëherë mos harro këtë, ngrej durat lart. Ngrej durat lart në Allahu xhelal xhelalu. Thot aq shumë i ka ngrit pejgamberi sa se durat në rastin e Bedrit apo në rastin e Uhudit, sa që thot aq shumë i ngriti, aq shumë i ngriti thot sa që i ra rroba nga krahët. E dyta, përdore shumë emrin Allah në dua dhe në lutje. Se është emri më i madh, më i bukur i Allahu. Emri Allah është emri bazë, të cilin e ndjekin të gjithë emrat e Zotit xhella xhelaluhu. Porosia e katërt, përdor lutjet e gatshme. Se nga një robi thotë, orë, po s'di për çfarë të lutem dhe si të lutem. Allahu xhella xhelaluhu ka zbrit një libër që quhet Kur'an. Aty në Kur'an i ke gjitha të gatshme, s'ka nevojë më lodh shumë. Wa laqad nadana Nuhun wa la ni'mal mujibun. Nul na është lutur Nuhu dhe ne ju përgjigjem më së miri. Çfarë është lutur Nuhu? Rabbi ighfirli wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat wala tazid adh-dhalimina illa tabara. U lut Ademi alayhi salatu wassalam dhe boni një gabim shumë të rëndë. Gabimi i Ademit ishte në xhenet. Njësi gabimet tona që i bëjmë top, gabim e ku në xhenet. Dhe premisat e një gabimi në xhenet janë shumë më të rënda se gabimet që bëjmë ne në top. Se s'kishtë arsye pëse me bo gabim, në thonjë za kjo. Me gjitha të qëfar tha i madhi Zotë, Allahu Gjellë Gjellalu hu. Kala Rabbena, dhalemna enfusena, fe in lem taghfir lena, wa të rhamna, lene kunenna minel khasirin. O Allah, o Zotë, i bom pa drejtësi vetës. Pos na falet ti, o Allah, kush mund na falet përveç teje? Ne do t'jemi të humburit e sigurt. Qëfar tha Zoti i madh? Fatalaqa Adamu min Rabbihi kelimatin, fataba alej. Ademi i mori ca lutje nga Zoti. E mas i boni lutje që i dha Zoti, Allahu ja pranoj pendimin.
Po përdore lutjen e Ademit alayhiselam. Përdore lutjen e Nuhut alayhiselam. Siç tha për shembull në rastin tjetër, Rabbi, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Fa in lam taghfir li wa tarhamni la akunanna min al-khasirin. Lutu me lutjet e Ibrahimit alayhi salatu wasalam në surën Ash-Shu'ara nga ajeti 83 deri në ajetin 89 tregon Allahu xhala xhelalu se si është lutur Ibrahimi alayhi salam. Lutu me lutjen e tij, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lutu me lutjen e ti, Rabbi gëfirli, wali wali deje, wali l'mu'minin e jo me jekumu l'hisab. Lutu me lutjen e Ejubit alayhi salatu e salam, Rabbi, inni meseni e dhur, wa anta arhamur rahimin. Lutu me lutjen e Junusit alayhi salatu e salam, i cili lut zotit mbarku në peshku duke thën, la ilaha illa ent, subhanaka inni kuntu min e dhalimin. Lutu me lutjen e Zekerijait a.s. Rabbi la të dherë një farda, u anë të arhamur rahimin. Ti ka sjellin madhi Zotë gatshme në Kur'an. Qarë do halit kesh, qarë do loj sikleti që të kesh, mere atë Kur'an, mos e lërë në raft, mos e lërë në bibliotek, mere dhe ledzoje, sa aty do t'i gjesh të gjitha zgjidhjet, aty do t'i gjesh gjitha duat dhe lutjet, dhe meri ato dua dhe lutje shkruin gjuën Shqipe, edhe për shtati halët e tuja me halët e pejgamerve dhe lutju Allahu Xhelle Xhelaluhu, se pejgamerët kur kanë bërë dua dhe lutje, nuk kanë bërë kot. Lutjet që i kanë bërë pejgamerët e Zotit i kanë bërë me orientim nga Zotit gjithësis, e ato lutje po të bohen me besimin e madhë në Zot, me sigurin e madhë në Zot, me shpresën e madhe në Zot, është e njëjta gjë që në gojën e kujdo që të vendoset, ka për të funksionu. Është mrekulli, që në gojën e çdo kujt që të vendoset, ka për të funksionu. Ama do besim, do siguri, do shpresë të madhe në Zot, edhe s'do heq kur dora dhe vazhdimisht pandar, duhet bërë, edhe ke për ta parë, ke për ta parë se çfarë mrekullish ka për të bërë Zoti i madh në jetën tate. Sido që të jetë halli, sido që të jetë sikleti, sido që të jetë problemi. Se këtë bësh me një Zot i cili ka ndorë gjithçka. I cili nuk kursen asgjë, cilit nuk i mungon asgjë. Përpara dëshirës dhe vullnetit ti nuk mund të qëndroj asnjë lloj dëshire dhe asnjë lloj vullneti tjetër. Qarë po kërkohet prej meje? Asgjë, ngrej durat dhe thujo Zot, o Allah, kaq, përdor lutje që ka përdor pejgamberi i Zotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për sa e sa lutje ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e bën këtë dua, Zoti ka për t'ja pranu. Kush e bën këtë dua, Zoti ka për t'ja pranu. Gjej, lexo këto dua dhe lutje, se unë mund t'i përmendsha këto lutje dhe dua, mirë po, a do të mbahen mend? Ajo ka nevojë që njëri ju t'i gjej, t'i lexoj, t'i shkruaj dhe t'i bëj këto dua dhe lutje. Shfrytëzo rastet më interesante dhe më të volitshme që Zoti nëpërmjet pejgamberit alayhis salam na ka treguar se janë momentet më të mira ku Zoti pranon çdo dua dhe çdo lutje. Lutë Zotin e madh që na bëj për aty në njerëzve që bëjnë dua shumë, shpesh, me besim të madh ke Zoti, me shpresë të madhe ke Zoti, me besim të madh se Zoti zgjidh hall problem dhe jep zgjidhje për çdo gjë, dhe të shfrytëzojmë pikërisht ato rastet dhe momentet më të volitshme për të bërë dua dhe lutje, gjë që do ta themi në hutbën e dytë insha Allahu Taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikri al hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Në momente të mira dhe të bukura dhe të mrekullueshme këto në këtë pushim që mund bëni dua edhe lutje dhe të bëni tobe dhe istighfar. Do të përmendim në këtë hutbë të dytë
disa momente dhe raste shumë të voliqme që mund përdoren në dua edhe në lutje, pra si kohë më të mira ose më të voliqme për të bërë dua dhe lutje Allahu Xhelu Xhelaluhu. Prej këtyre kohëve përmendim, duke e filluar, mendoj unë, me më të rëndësishmen, momenti kur ti je në sejdë, kur ti je me ballin në tokë. Gjëja më e lartë në trupin e njerëzit vizatohet në tokë për Allahun. Ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, momenti që njeriu është më afër Allahut është momenti kur është me ballin në tokë. Prandaj shtojini sa më shumë lutje dhe duat. Ka thënë pejgamberi alayhisalam, fa qaminun, është rasti më i voliçshëm që lutja dhe duaja që ju bëni ta ngjojë Allahu dhe të pranohet. Ta ngjojë me kuptimin t'u pranojë dhe t'u realizojë dëshirën dhe lutjen që ju po bëni. Dy, momenti i dytë. Në fund të namazit, tejati, salavat, duat që bëjmë, pastaj është një kohë pauze mas duave deri në selam. Shfrytëzoj atë moment se është momenti më i voliqëm për të bërë dua. Ka thënë pejgamberi alayhiselam, dhe mbas kësaj, pra mbas të jatë salavat dua, le të lutet dhe të zgjedhi për të lutë çfarë të dojë. Ka thënë pejgamberi alayhiselam. Momenti i tretë, koha mes ezanit dhe ikametit. Ka thënë pejgamberi alayhiselam, nuk kthehet duaja që bëhet mes ezanit dhe ikametit. Momenti i katërt, nata kur është në mesin e saj, në mes të natës, po të bësh dua, është lutja më e dëgjuar, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka pyet dikush, ka thënë pejgamberi Zotit, kur dëgjohet më shumë lutja? Ka thonë në errësirën më të errët të natës. 5. Momenti 1/3 të fundit të natës, ka thënë pejgamberi alayhisalatu wasalam, kur mbetet nga nata 1/3 deri në fund që thirret ezani sabahut, Allahu xhalla xhelalu zbet në qiellin e dynjas dhe thot: "A ka ndonjë njeri që ka ndonjë kërkesë t'ia plotësoj? A ka ndonjë njeri që ka ndonjë dëshirë t'ia realizoj? A ka ndonjë njeri që ka ndonjë hall t'ia zgjidh? A ka ndonjë njeri që do të kërkoj falje që ta fal?" Dhe kjo nodh çdo natë deri në mëngjes. Ti që ankohesh ke njerëzit, ti që qahesh ke njerëzit, ti që s'le derë pa trokit dhe le derë në Allahut pa trokit, subhanallah. Ai çdo natë thotë, "Hë, çfarë i keni?" Po jo se ne gjumin e dum gjuam, gjumin e dum gjum, rehatin e dum rehati, po edhe duat dum që të na plotësojnë dhe halle nuk dum që të kemi. Po jo, nuk mlidhen gjitha bashkë. Nuk bëhen gjitha bashkë. Ai që ka hall me të vërtetë, ai që ka breng në shpirt, çohet 1/3 e fundit natës. E kalon një gjysore në dua dhe lutje. Se Allahu nuk e thyn premtimin. Allahu është i besës, e mban premtimin. Ti çohu bëjtaten. Ti mos bëj llogaritë të Zotit. Përgjigjet, përgjigjet, pranohet apo s'pranohet? Jo, për ndoshta, si ndoshta, unë për e bëj herë, për hajtë mo. Jo, ti bëj atë që duhet bëjsh ti, pjesën tjetër leja Allahu, e din vetaj, se qëfar bëm. Ko tjetër dhe moment tjetër është koha mas e zanit drekës, si mas e zanit drekës, në momentin që thiret e zanit drekës, hapen dyrët e qiellit. Është momenti kur ngjiten veprat tek Allahu xhelel xhelaluhu. Moment tjetër që duhet shfrytzuar është koha e syfyrit në përgjithësi. Si më thon funi i natës, ti ndoshta nuk çohesh kur fillon 1/3 e natës, po çohesh 10 minuta para ezanit sabahut, atë kohë shfrytzoje. E ka përmend Allahu xhelel xhelaluhu këtë kohë në Kur'an si koha më e mirë. Moment tjetër është ditën që je agjërushëm. Në Ramazan apo jashtë Ramazanit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lutja e agjërusit nuk refuzohet. Ke hall, ke siklet, agjëro atë ditë për hir të Allahut. E gjatë gjithë ditës mos bësi lloj duaje, vetëm atë hallin që ti ke, nga mjesi deri në darkët.
Dhe kur të vi koha iftarit, prapat hallë për men, mos shkon gjo tjetër. Sepse lutja në kohën e iftarit nuk refuzohet, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Koha e syfyrit është koha e bekuar, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur çohesh me hëngër syfyr apo me pi diçka për syfyr, kthej durrët nga qielli, o Zot. Lutju Allahu xhalla xhelaluhu. Moment tjetër i volitshëm për të bërë dua dhe për të bërë lutje është kur shkon tek njëri që është i smun. Moment tjetër është momenti kur je në udhtim. Nuk refuzohet lutja e udhëtarit, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Moment tjetër i volitshëm është momenti kur je prezent tek një njeri që është duke dhënë shpirt dhe jep shpirt para teje. Në atë moment bëj dua. Se lutja në atë moment nuk kthehet kurrë, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka thënë sepse me lajket në atë moment thon amin. Amin, amin. E njerëzit bërtasin, e njerëzit qoroviten, ndërkohë që po ta shfrytëzojshin këtë moment për të vdekmin apo për veten e tyre, do të ishte një lutje e padiskutueshme. Lutja për dikë që nuk e di që po lutet për ty. Nuk e refuzon Allahu lutjen në fshehtësi, ka thënë pejgamberi alayhis salam. Jo vetëm kaq, po ka thënë Allahu xhele xhelalu ka ngarkuar një grup të madh me lajkesh që vinë ke koka e një njeriu, i cili po lutet për dikë tjetër dhe thon amin. Edhe ty gjithashtu. Lutja e prindit për fëmin e vet, ka thënë pejgamberi alayhis salam, nuk e refuzon Allahu duan e prindit për fëmin. Lutja e fëmijës së mirë për babën e vet dhe për nonën e vet, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "O waladun salihun yad'u la", ose fëmia i mirë që lutet për të. Prej momenteve interesante që pranohet lutja dhe dua është mbasi të kish marrë hatmen e Kuranit. Mlidhe familjen tate edhe bëni i dua gjithë bashkërisht. Siç bënte Enes ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Moment tjetër interesant është momenti kur njeriu bën një vepër të mirë për hir të Allahut. E bën diçka për hir të Allahut, për izat të Zotit. Dhe mas e marron në atë vepër të mirë, thot o Allah, o Zot. Ti e di o Zot që unë e kom bë për hatër tatë o Zoti im. Mirë, po kam i hallë kë hipoteka o Zot, nuk po shqis dot letrën në shtëpis. Mas zgjidh o Allah këtë hallë. Lutju Allahut xhel xhelalu. Ke për ta pasë çka për të bëu Zoti. Provoje vetë mrekullinë e duas, provoje, kape vetë. Moment tjetër shumë interesant është kur fillon me rashi. Pejgamberi i Zotit kur fillon të me rashi, sallallahu alaihi wasallam, dilte pak në shi, e lagte pak shiu, pastaj futej mrena, jo më bo qull, për pak me e lag shiu, dhe futej mrena bonte dua, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Moment tjetër është kur ta jep Zoti kismetin me pi pak ujë zemzemi. Para se me pi ujë zemzemi, boj dua, boj lutje, se ka thënë pejgamberi sallam, zemzemi me çfar njeti të pihet. Zemzemi me çfar njeti të pihet. Provoj mrekullitë e Allahut, provoj. E prej momenteve që Allahu xhel xhelalu pranon lutjet dhe duat është kur je duke rrotullu rreth Qabes, kur je mes qoshes Jemenit dhe qoshes gurit të Zi. Momenti kur i ke vendos durët në Multezem, Multezem quhet nga guri i Zi deri tek dera e Qabes. Kur je mbi Safa, pranohet çdo lutje. Kur je mbi Merve, pranohet çdo lutje. Kur je në Arafat, kur je në Muzdalife, kur je në Mina, kur gjun gurët ditën e dytë, ditën e tretë, po këto i komplon për në fund se këto do t'i ngjoni kur shkonin në Haxh inshallah. Allah ja mundsoft me bo haxhin. E me që jemi në ditën e xhuma, ditën e xhuma, xhumaja ka dy kohë të mrekullueshme për të bëu dua. Koha e parë është kur ulet hoxha mes dy hutbeve dhe koha e dytë është një orë para akshamit. Nuk refuzohet duaja në atë kohë. Prandaj shfrytëzohemi që sot është edhe ditë e xhuma. Lutju Allahut për vete, lutju Allahut për familjen, lutju Allahut për çfarë dush ti. Se nuk maron në gjotë të kajo që ka i madhë i Zotë. Ndërkohë që po shihja këtë hutbet sotme dhe po përgatitja këtë hutbet sotme, thosha me vetën time, subhanallah, sa ko prac dhe i pamëshirëshëm është njëriju me vetën e vetë, se Zotit t'i kalon gjitha në dorë. Po njëriju është a i cili
bën llogaritë Zotit dhe i duket sikur po kërkon shumë. I duket sikur po atë, ai thotë gëzohem, ai thotë kam kënaq. Ai thotë po s'kërkove unë mërziten prej teje, robi thotë ah po ta kërkoj të këtë thua po si shumë bëm dram. Ngjela të thonë, po të thuj më ma. Më mirë Allahut apo krijesës? Po më mirë Allahut, lutë për Allahut. Allahut në bofër atyne që nuk e ndajnë lutjen nga goja, kushtuar Allahut, gjellë gjellalu.